Shkues të nderuar, mirëmbrëma. Do të flasim sonte për skenarët e mundshëm të dialogut Kosovë-Serbi. Para 6 muajve, Instituti Eridea kishte parapart 3 skenarë të mundshëm në mesin e tyre edhe korrigjimin e kufirit. Në studio sonte kam të ftuar Labinot Grajqevsin, profesor i marrëdhënieve ndërkombëtare dhe drejtuesi Institutit Eridea. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhe. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Por fillimisht e ndjekim një kronik pra të përgatitur para 6 muajve, e cila paraqet 3 skenaret e finales së madhe të dialogut Kosovë-Serbi dhe rikthehemi që të vazhdojmë apo të fillojmë bisedën me zotin Grajqevsi. Finalja e bisedimeve mes Kosovës dhe Serbisë duhet të kulmojë me një marrëveshje përmes së cilës do të kishte njohje reciproke. E kësaj finaleje duhet t'i parapri një unitet i brendshëm me spektrit politik të Kosovës. Këto konstatime dolën nga tryeza e organizuar me temën Skenarët e finales së madhe mes Kosovës e Serbisë. Kjo ngjarje solli në një tryezë të përbashkët presidentin Hashim Thaçi, kryeministrin Ramush Haradinaj, kryetarin e vetëvendosjes Albin Kurtin dhe nënkryetarin e LDK-s Lutfi Haziri. Jo të gjithë kishin mendime të njëjta për sa i përket qasjes që duhet të ndjek Kosova në këtë dialog, mirë po u pajtuan se ky dialog duhet të përmbyllet. Urgjenca për ne dhe për Brukselin, le të shpresojmë edhe për Beogradin në kuptoj që ky vit të jetë korniza kohore për nënshkrimin e kësaj marrëveshjeje. Sa i përket përmbajtjes së vetë marrëveshjes, ajo tashmë njeh një kod të vetin politik dhe diplomatik me titullin e një marrëveshje lidhësisht obligative. Për ne në Kosovë, kjo marrëveshje ka peshën e njohjes reciproke në mes të Kosovës dhe Serbisë dhe normalizimin e plot të marrëdhënieve në mes të dy shteteve. Kjo marrëveshje, pastaj me terminologjinë e saj precize dhe të qartë, do të duhet të mundsonte që Kosova të bëhet shtet antar i OKB-s, OSBE-s dhe gjitha organizatave tjera ndërkombëtare. Evropianët, që janë kadalshëm, e kanë kohë, e janë ndalë, e kanë marrë kadaldal këtë proces. Janë bërë 2 dekada, nuk kom shelë Kosovë, Serbi është e pakuptim. Pra është diçka më e çuditshme që ka mujt me ndodhë. Edhe nëse ne nuk e thojmë hapur që për Kosovën është e papranueshme kjo gjendje, edhe nëse nuk e thojmë evropianëve që nëse init Zot po e mbyllim, nëse sinit Zot tregona se na ecim rrugës tonë, ose na poftojmë kush oj Zoti me na ndihmu, kemë vazhdu gjatë kështu. Beogradi qartazi dëshiron bosnjëzimin e Kosovës. Shkëmbimi territorial është eufemizëm për ndarjen e Kosovës. Dhe ndarja e Kosovës është qëllim, është mjet për bosnjëzimin e Kosovës. Prioritet për Republikën e Kosovës duhet të jetë bashkimi i Mitrovicës. Më falni, por jo ulsa në OKB. Dhe mos më keq kuptoni, nuk jam kundër ulsës në OKB. Po bashkimin e Mitrovicës nuk mund ta avancojmë me ulsën në OKB. Çdo periudhë kohore LDK-ja ka mbështet dialogun si mundësi vetëm e jo luftën si mjet i fundit i politikës. Dhe thona që po kalon, natyrisht duhet institucionet e Kosovës ta analizojnë, ta vlerësojnë rezultatin e arritur në këto bisedime të dekadës fundit. E ambasadori i SBA-ve në Kosovë Greg Dellawi tha se dialogu nuk ka alternativë. Mendoj se nuk ka alternativë përveç diskutimeve, negociatave dhe kompromisit. Më vjen mirë që pash lajmërimin e brendshëm për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Ky është hap i rëndësishëm nga ana kosovare për përmbushjen e obligimeve të ndërmarra. SBA i mbështet aspiratat e Kosovës dhe Serbisë për t'u bashkuar Evropës. Mendoj që viti 2018 është vit kur duhet të bëjmë përparim në dialog. Të gjithë pjesëmarrësit në këtë tryezë u pajtuan se duhet të vazhdojnë takimet të formatit të përfaqësuesve të partive politike së bashku me shoqërinë civile në mënyrë që të shikohet mundësia e një uniteti politik në këtë periudhë kur dialogu pritet të futet në fazën finale. Rikthehemi në studio për të vazhduar bisedën me profesorin Grajqevsi. Cilët janë ata skenarët, cilët kishit parapara atëherë dhe cilat kanë qenë ato pikat cilat keni shfrytzuar për të ardhur në atë përfundim për këta skenar, mesin e tyre, edhe korrigjimin e kufirit?
Për para se të hymë të skenarët, do të thoja se e patë se prezent në atë tryezë kanë qenë, do të thotë, liderët kryesor të vendit dhe ka qenë një momentum i mirë, do të thotë, t'i shosh të gjithë, duke diskutuar për të ardhmen e finales së madhe, si që kemi quajtur ne ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, dhe imagjinojeni sikur këta lider të ishin një ekip uniteti dhe në këtë periudhë kur ne po e jetojmë, do të thotë, një momentum historik, ta përfaqësonin Kosovën bashkarisht dhe mbase të bëj thirrje edhe nga kjo studio që është nevojë, do të thotë, imanente dhe emergjente që liderët e Kosovës, do të thotë, të bëhen bashkë në fazën finale të këtij dialogu, fazë kjo e cila vetëm se ka filluar. Tash të kthehem tek skenarët të cilët ne i kemi identifikuar në atë kohë, ka qenë skenari i status quo-s, do të thotë qasja prit dhe shiko, me fjalë të tjera që të pritet të vazhdohet me këtë situatë në cilën jemi dhe të ketë një ndërprerje të dialogut. Skenari i dytë, i cili është manifestuar në dy, të themi, modalitete, ka qenë përfundimi i dialogut Kosovë-Serbi me një marrëveshje ligjërisht obligative, që në variantin e parë do të manifestohej me njohje de jure dhe de facto të Kosovës nga Serbia, ndërkaq në variantin e dytë apo modalitetin e dytë do të manifestohej në njohje de facto të Kosovës nga Serbia, por jo njohje de jure. Dhe skenari i tretë ka qenë që kemi identifikuar, ne e kemi quajtur rirregullimi kufitar apo rirregullimi territorial midis Kosovës dhe Serbisë, pra mos ta kontestojmë originalitetin e idesë së presidentit që thot korrigjimi kufitar, dhe këto tre skenare ne i kemi identifikuar në bazë të intervistave që kemi zhvilluar, do thot, me akter vendor dhe ndërkombëtar në Kosovë, pra janë intervistuar deputet, ministra, zavendës ministra, këshilltar, përfaqësues të zyrës së presidentit, diplomat të akredituar në Prishtinë, e kështu me radhë. Dhe këto tre skenare kanë dalë nga studimi në atë kohë. Për hir të korrekcisë, ne skenarin e tretë nuk e kemi, që është skenari i korrigjimit territorial, në atë kohë kemi pasur hezitime ta sugjerojmë si skenari i cili do duhet ndiqej, por kemi thënë që skenari i dytë, pra njohja e Kosovës nga Serbia, do duhet të ishte skenarit cilin do duhet të ndiqnin institucionet e Kosovës. Por gjërat kanë ndryshuar dhe konteksti politik vendor, rajonal dhe ndërkombëtar ka lëvizur dhe mbetet të shihet se si do ecim tutje në muajt në vijim. Po, do të flasim më detajisht sigurisht për më shumë sigurisht edhe për korrigjimin, për pikën e tretë këtu mirë, po a kishit parapar në atë hulumtim edhe humbjet apo edhe përfitimet që do t'i ketë Kosova në këta skenarë? Po, absolutisht do të thotë për secilin prej këtyre skenarëve kemi parapare edhe përfitimet edhe humbjet. Shikoni, status quo-ja nuk ka qenë skenari preferuar, ka qenë shumë pak i preferuar edhe nga elita politike në Kosovë, dhe status quo-ja nënkupton për Kosovën do të thotë vend numërim, qëndrim në një rreth vicioz, ku do të miremi me vetveten, do të shohim që kemi mungesë perspektive për të zhvilluar dhe ecur tutje në integrimet euroatlantike, dhe me fjalë të tjera do të nënkupton, do të shohim, do të thotë vetëm qytetarë të cilët do të jenë të interesuar të lëvizin apo të ikin nga vendi. Pra, status quo-ja ka qenë e përjashtuar edhe në atë kohë. Skenari i dytë, që është, do të thotë, njohja reciproke Kosovë-Serbi, në këta kufi ekzistues që janë, normalisht që ka qenë skenar ideal, pra nëse Serbia na njeh në këta kufi që jemi në këmbim të një asociacioni, do thotë, të komunave me shumicë serbe, atëherë kjo do të ishte ideale, dhe normalisht përparësitë benefitet nga ky skenar janë të jashtëzakonshme për Kosovën. Ndërkaq skenari i tretë, që është korrigjimi ose rirregullimi kufitar ose territorial ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, padyshim që është një farë lloj kompromisi ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, dhe i ka edhe benefitet, por i ka normalisht edhe disavantazhet e tij. Çka ju përmend thatë që atëherë keni quajtur si rirregullimi kufitar,
Ndërkaq sot kemi idenë e korrigjimit të kufirit. Është e njëjta në atë që edhe që po e shihni sot që po flitet dhe është korrigjimi ndarje e Kosovës. Jo, në atë kohë kur kemi thënë rregullimin territorial, ne e kemi thënë në bazë të gjetjeve të intervistave që i kemi bërë, është identifikuar ai skenar dhe ideja ka qenë që do të thotë nëse ndodh ky skenar që në atë kohë ka qenë shumë pak i preferuar, po e them përsëri, atëherë do të ndodhte do të thotë shkëmbimi territorial mbi bazën e parimit të reciprocitetit. Pra, do të shkëmbejë mbase një pjesë e luginës e Preshevës me një pjesë të veriut të Kosovës. Por edhe në atë kohë ne kemi thënë që liçeni i Imanit, Gazivodës, Mitrovica, Qyteti i Bashkuar, Trepça janë pika të panegociueshme, do të thotë ato çështje janë thjesht është pronësi e Kosovës Gazivoda, është pronësi e Kosovës Trepça, Mitrovica është Qyteti i Bashkuar dhe asë që mund të diskutohet për ato çështje, asë që mund të vë dikush në tavolinë të diskutimit, edhe në atë kohë ne i kemi thënë këto gjëra. A ka ndallim korrigjimi me ndarje? Po, absolutisht. Do të thotë unë ndarje të Kosovës nuk besoj që ka politikan në Kosovë që mund në shkruaj marrëveshje e cila nënkupton ndarje të Kosovës, pra shkëputjet një pjesë e territorit të Kosovës, dhe pa pasur do të thotë parim të reciprocitetit me luginën e Preshevës. Pra, kjo është një nonsens. Korrigjimi i kufirit ose rirregullimi territorial nënkupton që mbi bazën e parimit të reciprocitetit shkohet do të thotë në korrigjim të kufive. Ky korrigjim mund të jetë për shembull i butë ose substancial. I butë mund të jetë disa fshatra, substancial mund të nënkuptoj 2-3 komuna, do të thotë andej në Serbi dhe këndej në Kosovë. Pra, nuk kemi të bëjmë, kur themi për rirregullim territorial ose kufitar ose korrigjim kufitar, nuk kemi të bëjmë me idenë e ndarjes së Kosovës. Pra, vice versa, anasjelltas, dikush mund ta thotë që nëse për shembull pjesë të 2-3 komunave të Kosovës i kalojnë Serbisë, në anën tjetër pjesë të 2-3 komunave të Serbisë i kalojnë Kosovës. Dhe vetmja mënyrë për të pasur kuptim korrigjimi kufitar është kjo, sepse nuk shoh do të thotë edhe ligjërisht edhe në aspektin konstitucional askush nuk ka drejt legale dhe legjitime që të nënshkruaj marrëveshje që e ndan Kosovën. A një historia e bisedimeve në mes shteteve, një marrëveshje sa i përket korrigjimit të kufive, apo rregullimit territorial? Po shikoni, ka në apo si është zgjidhur ajo, apo si është Kosova vend i veçantë, rast i veçantë? Në të kaluarën, për shembull, ka pasur raste kur, për shembull, Çekoslovakia është ndarë në mënyrë konsensuale. Pra, kemi pasur ndarje të një shteti dhe janë bërë 2 shtete, Çekia dhe Slovakia. Dhe kur kemi do të thotë korrigjim konsensual, marrëveshje paqësore në mes të 2 shteteve, atëherë ajo marrëveshje është legjitime edhe në të drejtën ndërkombëtare. Pra, nuk shoh edhe në rastin tonë, se kemi një marrëveshje paqësore dypalëshe në mes Kosovës dhe Serbisë, nuk shoh do të thotë arsye që mund të kundërshtohet kjo nga aktorët e ndryshëm ndërkombëtar. Megjithatë, neve na duhet, na nevojitet konsenzus sa më i gjerë i brendshëm për të arritur marrëveshje paqësore me Serbinë. Pra, është i nevojshëm konsenzusi politik kosovar e në veçanti brenda shqiptar për të arritur një marrëveshje të qëndrueshme me Serbinë, sepse në kuvend nevojiten 2/3 e votave për ta kaluar një marrëveshje të tillë dhe për këtë arsye nevojitet një unifikim i pozitës dhe opozitës. Mirë, po thatë edhe ju fillim kur filluat i patë që ishin bashkë aty në tryezën e organizuar nga ju para 6 muajve, mirë, po tani kemi një situatë tjetër. Idenë e presidentit, jo të gjitha partitë politike, po e përkrajnë sa i përket korrigjimit të kufirit. Si e shihni këtë proces?
Po, ideja është që nevojitet një dialog i brendshëm, brenda kosovar, por ne veç se jemi të vonuar, do thot, në këtë proces. Ju e vreni, ne nga deklaratat e zyrtarëve institucional që janë të përfshirë në këtë proces, e shohim se ky dialog është duke vazhduar, pra dialogu i fazës finale ndërmjet Kosovës dhe Serbisë ka filluar dhe po vazhdon. Dhe normalisht ka edhe një afat të caktuar kohor deri kur mendohet që të arrihet kjo marrëveshje, pra fillimi pranverës së vitit të ardhshëm shihet si një afat kur mund të arrihet marrëveshja, nëse do të ketë marrëveshje ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Prandaj ne do të thotë liderët institucional duhet përpiqen që të arrijnë konsenzus dhe të kalojnë rezolutën e cila është në kuvend dhe të jepet drita e gjelbër, do të thotë, ekipit negociator të propozuar nga qeveria që t'i bashkohet, do të thotë, presidentit në mënyrë që ky proces të jetë sa më konsensual që është e mundshme. Mirë, po ne nuk po shohim ende spaku kohëve të fundit, nuk po shohim se ka gatishmëri nga lidhja demokratike e Kosovës që të jetë pjesë e kësaj, si themi, konsensusi sa i përket dialogut. Përgjigjja tyre e ditës fundit është se dënë që vendi të shkojë në zgjedhje dhe pastaj të vazhdojë dialogu. Shikoni, unë nuk po shoh mundësi që vendi të shkojë në zgjedhje në këtë periudhë kohore dhe kjo me gjas nuk ka mbështetje as te aktorët ndërkombëtar. Duket që dialogu do të vazhdon, do të thotë, dhe mbase ky është lajm i keq për vendin nëse LDK-ja, do të thotë, nuk i bashkohet ekipit negociator, sepse LDK-ja ka një traditë institucionaliste që ka qenë pjesë e proceseve të ndërtimit në Kosovë. Ju dini, presidenti Rugova i ka prirë këtyre proceseve në negociatat e Vjenës në fillim, dhe pastaj do të thotë LDK-ja ka qenë pjesë kontinuele e këtyre proceseve dhe do të ishte e dobishme që LDK-ja të jetë aty, sepse ka kapacitete dhe potenciale që t'i kontribuoj këtij procesi. Prandaj, unë siç po e vrej, do të thotë presidenti, qeveria, duket që procesin do ta vazhdojnë, procesin dialogus do ta vazhdojnë edhe pa LDK-n, por do të ishte, do të thotë, e dobishme dhe produktive që edhe LDK-ja t'i bashkohet këtij ekipi negociator. Cilin skenar tani po shihni më të afërmin për një marrëveshje përfundimtare? Po shikoni tash skenari cili është aktual dhe duket që është edhe në tryezë që po përflitet, po negociohet nga ajo që shohim dhe marrim informacione, është skenari i korrigjimit të kufive. Tash normalisht që duket që gjasat janë që nëse do të ketë marrëveshje eventuale ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, marrëveshja mund të jetë në këtë skenar, por nëse nuk do të ketë marrëveshje, atëherë do të vazhdojmë me status quo, sepse shikoni, ky skenari i asociacionit të komunave me shumicë serbe, që është skenar tjetër alternativ, nuk do të sillte njohjen reciproke. Nuk do të sillte njohjen reciproke ndërmjet Kosovës dhe Serbisë dhe thënë të drejtën, pa njohje reciproke ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, ne nuk e kemi përmbyllur, do të thotë, konfliktin shekullor, një shekullor me Serbinë. Neve na duhet ligjërisht ta përmbyllim konfliktin. Se po mendoni se korrigjimi i kufirit është më i mirë dhe mund ta përmbyll këtë... Shikoni, nuk po mendoj që t'jemi të qartë, nuk po mendoj që korrigjimi i kufirit është më i mirë, por nëse korrigjimi i kufirit, po themi gjithmonë, nuk po themi ndarje e Kosovës, po themi korrigjim kufirit nëse pjesë saktuara 2-3 komunave në veri, me pjesë saktuara të 2-3 komunave në lugin të Preshevës, korrigjot kufirin ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, atëherë nëse ky skenare sjell njohjen reciproke ndërmjet Kosovës dhe Serbisë dhe kjo njohje garantohet nga BE-ja dhe SHBA-ja dhe një marrëveshje e tillë sponsorizohet nga aleatët strategjik të Kosovës, atëherë në këtë rast do të thotë ky skenari ja vlen të shqyrtohet. Normalisht duhet të studiohet deri në detaje, sepse duhet shihen benefitet për Kosovën. Por
skenari alternativ që është asociacioni me kompetenca ekzekutive për komunat me shumicë serbe, nuk besoj që sjell njohjen reciproke ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Në fakt, ai skenar ka potencial që ta gjeneroj ndarjen e butë brenda Kosovës. Kur po them ndarjen e butë, më lejo ta sqaroj pak. Ndarjen e butë kam parasysh faktin se do i kemi 10 komuna brenda Kosovës që kanë shumicë serbe, do ta krijojnë një mekanizëm institucional me kompetenca të shtuara ekzekutive, që do t'jetë një farloj mini republike serbe brenda Kosovës, dhe në këtë rast, ajo që mund marrin më së shumti është njohja de facto nga Serbia, por jo njohja de jure nga Serbia. E njohja de facto nga Serbia nuk besoj që garanton edhe njohjen nga peshqja e Bashkimit Evropian, e rrjedhimisht nëse nuk kemi njohje nga peshqja e Bashkimit Evropian, nuk do të kemi mundësi që të avancojmë tutje në procesin e integrimit evropian, apo edhe në NATO e aq më pak në OKB. Përmendet që pranvera vitit tashëm do të jetë afati kur pritet që të përfundoj. A besoni që është kohë e mjaftueshme, duke parë situatën edhe raportet në Prishtinë mes liderëve të institucioneve të Kosovës, por edhe partive politike, që kjo punë të përmbyllet, temi kanë mbetur tani edhe 6 muaj në bazë të asaj që thatë edhe ju, po është thënë më herët edhe nga zyrtarë tjerë dhe nga vetë presidenti i Kosovës që duhet përmbyllet. A besoni që është kohë mjaftueshme për të përmbyllur një marrëveshje kaq të madhe mes dy vendeve? Po shikoni, ne do të thotë ky është një momentum historik. Do të avreni, do të thotë nga nëntori, besoj që do të shihni një aktivizim më të shtuar edhe të diplomacisë amerikane dhe asaj evropiane në këtë proces. Dhe ne, si shoqëri, si institucione, nuk besoj që jemi në nivelin e detyrës dhe përgjegjësive të cilat do duhet i kishim, sepse këto janë momentume që vijnë një herë në 10 vjet, një herë në 20 vjet. Dhe nëse jemi, do të thotë, të përgjegjshëm si shoqëri dhe institucione, atëherë mund të arrijmë që eventualisht të kemi një marrëveshje e cila një herë e mirë do të zgjidhte raportet ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Koha që e kemi në dispozicion normalisht është kohë e cila vazhdon, sepse shikoni, dialogu ndërmjet Kosovës dhe Serbisë ka filluar në vitin 2011 dhe çështjet caktuara në këtë dialog tashmë janë adresuar, por ajo që ka mbetet është një marrëveshje ligjërisht obligative që mund të jetë mbase 4-5 faqe marrëveshja kryesore, por mund të ketë edhe disa anekse, për shembull si çështja e personave të pagjetur, borxhet ndërkombëtare, pastaj çështja e suksesionit e kështu me radhë. Pra, koha që kemi në dispozicion është jashtëzakonisht e shkurtër, por në të njëjtën kohë duhet të jemi të vetëdijshëm se Bashkimi Evropian, SBA dhe aktorët tjerë relevant ndërkombëtar nuk do të rikthehen, nëse nuk kemi një marrëveshje të themi deri në pranverë të vitit tashëm, nuk do të rikthehen kurdo që kemi ne qef apo dëshirë që të kemi një marrëveshje me Serbinë. Ky momentum që është aktualisht mund të humbet dhe pastaj një momentum i dytë mund të ndodhë mbase pas disa viteve, për të mos thënë ndoshta edhe një dekadë. Po, bisedimet mes Prishtinës dhe Beogradit kanë filluar vite më parë. Mirë, po ajo që është përmendur në shumë vende, po ashtu edhe atje, deri para pak muajve, themi edhe pas turezës suaj, kjo çështja e korrigjimit kufirit nuk është përmendur asnjëherë. Momentin që ka dalë kjo ide nga presidenti, nuk po ka përkraje as të institucioneve, pra me ata që është në si themi që në institucione, kryeministri i Kosovës, nuk po e përkra një ide. A besoni që kaq shpejt do të ketë një ndryshim nëse shkon kjo ide apo skenar i juaj, cilin e keni paraqitur edhe më herët, dhe tani si ide. A besoni që kaq lehtë do të mund të shpjegohet qytetarëve nëse, po themi gjithmonë, do të jetë kjo marrëveshje mes Prishtinës dhe Beogradit? Shikoni, ne duhet ta definojmë qëllimin. Institucionet e Kosovës duhet ta definojnë qëllimin e këtij dialogu. Çfarë është qëllimi?
Për shembull, nëse qëllimi është njohja reciproke ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Qëllimi final i këtij procesi është njohja reciproke ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Këtu besoj që pajtohen gjithë. Nëse dialogu me Serbinë duhet vazhdoj, edhe në këtë aspekt mendoj se pajtohen shumica e partive politike në Kosovë. Prandaj duhet shohim cilat janë pikat e përbashkëta të akterëve politik në Kosovë në këtë proces. Dhe në këtë aspekt, edhe presidenti, edhe kryeministri, edhe kryeparlamentari, edhe partitë opozitare, duhet shohim pikat e përbashkëta. Nëse pike përbashkët është njohja reciproke, definojnë si qëllim final njohjen reciproke ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Nëse jemi për ta vazhduar dialogun, vazhdojmë me dialog. Tash për të arritur tek njohja reciproke, duhet parë edhe cilat janë do të thotë kompromiset që duhet bërë. A jemi të gatshëm si shoqëri, si institucione që ato kompromise t'i pranojmë apo jo? Do të thotë duhet t'i trajtojmë këto çështje. Edhe nëse vendosim të vazhdojmë me status quo, me këtë pozicion që jemi, atëherë këta lider duhet ta marrin përgjegjësinë. Ju takon që ta marrin përgjegjësinë dhe thonë okej, nuk jemi dakord që të shkojmë me korrigjim të kufirit, por ta marrin përgjegjësinë dhe të thonë që do vazhdojmë me status quo, do presim për një moment tjetër më të mirë. Pra, nuk është ideja këtu që thjesht i ikim përgjegjësisë. Secili prej liderëve, qofshin ata në pozitë apo opozitë, duhet të tregohen të përgjegjshëm dhe transparent, llogaridhënës para qytetarëve. Duhet thonë, jemi për njohje reciproke, atëherë për të arritur deri tek njohja reciproke, duhen bërë këto kompromise. Jemi për status quo, vazhdojmë kështu si jemi. Jemi për asociacion me kompetenca ekzekutive të komunave me shumicë serbe, atëherë unë nuk e besoj që ai skenar i sjell diçka pozitive Kosovës. Po, a është çështja e korrigjimit të kufirit e vetmi alternativë për të adresuar çështjen e qytetarëve të Luginës së Preshevës? Po, ka do të thotë 2-3 mënyra për ta adresuar çështjen e qytetarëve të Luginës së Preshevës. Një është do të thotë nëse arrihet kjo, nëse shkohet në këtë skenar, pra korrigjimin kufitar dhe arrihet marrëveshja e këtij, atëherë do të ata qytetarë shqiptarë të Luginës së Preshevës do i bashkangjiten Kosovës, por e njëjta mund thuhet që ndodh me një pjesë të qytetarëve në veri të Kosovës, qytetarëve serb. Ndërkaq alternativë tjetër do të ishte që të shkohet me parimin e reciprocitetit. Për shembull, të drejta të barabarta për qytetarët në Luginë të Preshevës me qytetarët serb që jetojnë brenda Kosovës. Nëse do të kishim për shembull njohje reciproke mes Kosovës dhe Serbisë në kufit ekzistues, atëherë do të mund të bëjë do të thotë parimi i reciprocitetit, drejtat dhe kompetencat që do t'i kenë do të thotë serbët qytetarë të Kosovës, do të mund t'i kishin edhe qytetarët shqiptarë në Luginë të Preshevës. Por kjo mund të tingëlloj paksa ideale dhe duket që është larg kontekstit apo kontekstit real ose realitetit të thënë. Po, sipas juve, cilat duhet të jenë vijat e kuqe të liderëve të shtetit të Kosovës në rast të skenarit të korrigjimit të kufirit? Po, vijat e kuqe është shtetësia e Kosovës, e para. E dyta është Mitrovica, qytet i bashkuar dhe i pandashëm. E treta, liçeni i Ujmanit apo Gazivodës është territor pronë e Kosovës. Trepça është e Kosovës dhe këto janë çështje të cilat asgjë do të mund të negocioheshin, të paktën do thotë ne këtë e kemi bërë edhe nga gjetjet që i kemi bërë do thotë në studim, nuk janë çështje të cilat do të mund të diskutoheshin, por në anën tjetër do thotë nëse ndodh korrigjimi kufitar ose territorial ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, do duhet që të trajtohet me kujdes do thotë edhe popullsia shqiptare që jeton në Luginë të Preshevës, si ajo që jeton deri tek Hekurudha e tek autostrada, edhe fshatrat të cilat janë përtej Hekurudhës dhe autostradës në pjesën e Luginës Preshevës. Pra Kosova do të ketë kushte në
dialogun mes Kosovës dhe Serbisë pra për një marrëveshje përfundimtare? Po, unë besoj që këtu i ka thënë, do të thotë, edhe presidenti, që do të thotë nuk aje ka filluar këtë fazë finale të procesit negociator dhe nuk besoj që do të thotë e ka filluar pa kushte dhe pa vija të kuqe në këtë drejtim. Pse mendoni që kemi një skenar të tillë, kur tani po flitet kaq shumë, a ka ndryshim të qëndrimeve të Shtetet e Bashkuara të Amerikës sa i përkat kësaj çështje dhe po ashtu edhe të liderëve të Bashkimit Evropian? Po ju e keni vretur, do të thotë, John Bolton është këshilltar për siguri kombëtare i presidentit Trump dhe ai ka thënë që një marrëveshje eventuale ndërmjet dy qeverive, pra Kosovës dhe Serbisë, marrëveshje paqësore e pajtuar nga dyja palët, do të ishte e pranueshme edhe për Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ai normalisht nuk flet në emrin e tij personal, po ai përfaqëson, do të thotë, zyrën e presidentit Trump dhe kjo është normalisht është një lëvizje e ndryshme nga ato që kanë qenë më herët. Sa po mendoni që ka ndryshim, zoti Kryqevci? Po, shikoni, politika e jashtme e Shteteve të Bashkuara të Amerikës tashmë mbështetet në një ideologji pak më ndryshe se sa që ka qenë në administratën e presidentit Obama ose në administratën e presidentit Clinton. Republikanët e sidomos linja të cilën e përfaqëson presidenti Trump është një linjë më konservatore dhe për mos thënë më radikale dhe mund të pritën ndryshime të këtilla. Por shikoni, për të ndodhur ky korrigjimi territorial, skenari i korrigjimit territorial ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, është e nevojshme të kemi edhe një konsenzus ndërmjet akterëve kryesor ndërkombëtar. Pra, duhet që fuqitë e mëdha në këtë rast SBA-ja, Rusia, por edhe vendet kyçe kryesore të Bashkimit Evropian të arrijnë një konsenzus në këtë drejtim. Prandaj nuk është që do thotë korrigjimi i kufirit mund të ndodhë vetëm nëse palët këtu do të pajtohen. Nevojitet që pajtimi të jetë edhe i akterëve kryesor ndërkombëtar. Gjithashtu e kemi vretur nga institucionet e Bashkimit Evropian, për shembull, shihet që ka deklarata të cilat në heshtje e shohim një farë lloj aprovimi për një marrëveshje eventuale paqësore ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Pastaj i keni këta aktorë. Më zëshme sa i përket kësaj çështje ka qenë në fillim Gjermania, e cila ka thënë se e njeh Kosovën dhe nuk është mirë që të ketë ndryshim apo të kufive. Po, Gjermania do të thotë ka qenë strikte të themin këtë drejtim dhe duket që ata kanë qëndrimin që nuk lejohet korrigjimi kufitar ose territorial mes Kosovës dhe Serbisë dhe me gjas do të thotë në një të ardhme të afërt ky qëndrim duket që do të mbetet i këtill, por tash mbetet shohim se si do lëvizin edhe akterët tjerë ndërkombëtare dhe vetë brenda Bashkimit Evropian, pra shohim se cila do të jetë çësia e Francës, sepse deri me tani kemi një farë lloj dy kuptimësie në raport me çësien e Francës në këtë drejtim si një nga shtetet kryesore të Bashkimit Evropian. Dhe pastaj shohim edhe SBA-t do të thotë a do të kenë do të thotë një çësje më proaktive dhe më të qartë në këtë drejtim. Nga analistë ndryshëm është thënë që në debate, në studie ndryshme është thënë që është mirë ajo që e përmendet ju në fillim tek skenarët e ju është i mirë edhe skenari i pritjes së një momenti tjetër më të mirë për shtetin e Kosovës. Nuk e di, unë do të thotë e thash që ne kemi bërë mbi 100 intervista në studim para 5 muajve, 6 muajve, edhe gjetjet tona kanë qenë të tilla që shumica e akterëve relevant kryesor vendimarrës në Kosovë janë kundër status quo, kundër çësjes prit dhe shiko, sepse nuk shoh do të thotë ndonjë benefit në këtë aspekt, sepse ne thjesht jemi
Kështu si jemi në një formë apo tjetrën të izoluar. Nuk mund të lëvizim para në proceset e integrimit evropian, nuk mund të lëvizim para për të antarësuar në NATO, nuk ka gjasa për antarësim në OKB, kështu si jemi, gjithashtu edhe në organizmat dhe institucionet tjera ndërkombëtare, për jashtë ndonjë organizëm të caktuar ndërkombëtar. A mund të ketë efekt në procesin e liberalizimit vizave? Apo janë dy proceset të ndara, do më procesi liberalizimit dhe bisedimet, apo një marrëveshje mes Prishtinës dhe Beogradit? Unë nuk do të ndërlidhja këto dy procese. Procesi liberalizimit vizave, ne kemi do të thotë institucionet e Kosovës kanë punuar në mënyrë efektive dhe efikase dhe i kanë plotësuar kriteret e nevojshme për liberalizim të vizave. Kemi një avancim të vendimarrjes brenda strukturës institucionale të Bashkimit Evropian për këtë proces dhe e shohim do të thotë që në 2-3 muajt e ardhshëm ose deri në fund këtij viti faktikisht do të ketë mbase një vendimarrje nga institucionet e BE-s dhe nuk e tëra çfarë mund bëjnë institucionet e Kosovës këtë drejtim është që të angazhohen në një fushat, tashmë kemi vetëm vizita, më proaktive dhe lobuse tek shtetet të cilat janë skeptike sa i përket liberalizimit të vizave. Dhe nuk do dëshiroja ta ndërlidhja procesin e dialogut me procesin e liberalizimit të vizave, sepse mbase nuk do ishte korrekte edhe nga ana e Bashkimit Evropian që ti ndërlidhte këto dy procese, sepse pastaj do t'i humbte kuptimi edhe vetë punës edhe kritereve të cilat ata i kanë parashtruar për të arritur deri tek liberalizimi i vizave për qytetarët e Kosovës. A mund të ketë një konferencë ndërkombëtare në fund të dialogut mes Kosovës dhe Serbisë? Kjo mbetet të shihet, do thotë ne mund thjesht të supozojmë sot për sot, mund të japim opinione kështu të lira, por mbase nëse do të ketë një parafrim të qëndrimeve në muajt në vijim mes palëve, mund ndodhë që nga fundi i procesit ketë ndonjë konferencë, mini konferencë ndërkombëtare vetëm për rastin e Kosovës, raportet Kosovës dhe Serbisë. Do të ishte mirë që garantues të kësaj konference, nëse do të ndodhë një tillë, të ishin do të thotë aktorët kryesorë të marrëdhënieve ndërkombëtare që po flasin për SBA-t, BE-n, mund të jetë edhe Rusia, sepse është antare permanente e Këshillit të Sigurimit të OKB-s dhe normalisht ky proces nëse përfundon do duhet të përfundonte përsëri në Kombet e Bashkuara me një rezolut të re të Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Nëse ndodh një marrëveshje mes Prishtinës dhe Beogradit sa i përket korrigjimit të kufirit, a mund të ketë efekt në shtetet tjera, sepse shpeshherë, edhe deri më tash është përmendur se do të hapet kutia e Pandorës në rast të korrigjimit apo të ndryshimit të kufive. Nëse arrihet një marrëveshje paqësore e pajtuar ndërmjet dy shteteve, Kosovës dhe Serbisë, me pajtim të Bashkimit Evropian, Shteteve të Bashkuara të Amerikës, dhe këto dy të fundit, SBA-ja dhe BE-ja, garantojnë njohjen e Kosovës nga Serbia, unë nuk shoh asnjë arsye të vetme që një marrëveshje e këtillë mund të ketë efekt domino në Bosnjë-Hercegovinë apo në Maqedoni. Më lejo të elaboroj pak në këtë drejtim. Ju kujtohet marrëveshja e Daytonit e vitit 1995, konferenca e Daytonit, dhe në atë konferencë, për shembull, është trajtuar çështja e Bosnjë-Hercegovinës, është arritur një marrëveshje për Bosnjën dhe Hercegovinën. Një delegacion i Kosovës ka tentuar që të shkojë në atë konferencë, por as nuk i kanë lejuar që të futen, do thotë, brenda asaj konference. Pra, kur bosnjakët, serbët dhe kroatët i kanë trajtuar problemet e tyre brenda shtetit të Bosnjës dhe Hercegovinës, ata nuk e kanë qarë kokën për çfarë efekti domino mund të ketë për shembull për rastin e Kosovës. Pra, çështja e Bosnjës është çështje e ndarë nga çështja e Kosovës. Ka pasur për shembull në rastin e Bosnjës edhe një tendencë në vitet 2005-2006
pasur ndryshime kushtetuese dhe për të ndryshuar do thot pjesë caktuara të marrëveshjes së Daytonit, kanë dështuar ato ndryshime dhe askush nuk është mërzitur në atë kohë se çfarë implikime mund të kenë ato ndryshime eventuale për Kosovën ose për ndonjë rast tjetër në Ballkanin Perëndimor. E kemi rastin e Maqedonisë. Marrëveshja e Ohrit e gushtit e vitit 2001 është arritur një marrëveshje ndërmjet maqedonëve dhe shqiptarëve. Askush nuk e ka qarë kokën në Maqedoni. Hyni dhe studioni dokumentet dhe arkivat e asaj kohe se parimet mbi cilat arrihet marrëveshja e Ohrit do të jenë të aplikueshme apo të zbatueshme në rastin e Kosovës apo në ndonjë rast tjetër. Shikoni, po të ishin parimet e marrëveshjes së Ohrit të aplikueshme për rastin e Kosovës, do të ishte shumë më mirë, sepse kushtetuta aktuale e Kosovës ju garanton shumë të drejta serbëve të Kosovës, se sa që kanë, për shembull, shqiptarët në Maqedoni. Më lejoni të vazhdoj këtu në këtë drejtim. E kemi për shembull marrëveshjen e vitit 2003 mes Malit, Zi edhe Serbisë, që është ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Është bërë në atë kohë unioni ndërmjet Serbisë dhe Malit të Zi dhe pas 3 viteve ju është dhënë e drejta për referendum malazezëve për të shkëputur nga ai union. Askush nuk ka thënë se referendumi në Malë të Zi mund të shërbejë si precedent për vende tjera në rajon. Kosovës nuk i është lejuar, do të thotë, për shembull referendumi, e drejta për referendum. Pra, secili nga vendet e Ballkanit Perëndimor është rast në vete. Pra, këto që mund të ketë efekt domino për Bosnjën, mund të ketë efekt domino për Maqedoninë, nuk kanë, do të thotë, arsyeshmëri logjike, nuk janë të justifikueshme, nuk janë të argumentuara. Dhe në fund të fundit, do thotë, ne duhet ta kemi si qëllim kryesor ta zgjidhim raportin me Serbinë, t'i japim rrugëzgjidhje, do thotë, raportit tonë si Kosovë me Serbinë dhe normalisht të lëvizim përpara, t'i japim perspektivë vendit tonë, t'i japim perspektivë të integrimit evropian, të cilën për momentin nuk e kemi, do thotë thjesht është e pamundshme, edhe gjithashtu një perspektivë të shpejtë të antarësimit në NATO. Pastaj, shikoni, kur përmendet Maqedonia, nëse Maqedoninë dikush mund ta destabilizoj, kush janë ata që mund ta destabilizojnë Maqedoninë? Janë shqiptarë. Sigurisht. Do thotë, a është interes strategjik i shqiptarëve dezintegrimi i shpërbërja e Maqedonisë? Nuk është. Sepse interes strategjik i shqiptarëve është forcimi i pozitës së shqiptarëve që jetojnë në Maqedoni, avancimi dhe emancipimi politik dhe kulturor i shqiptarëve në Maqedoni. Pra, nuk kemi interes ne si shqiptarë, edhe në fund të fundit, nëse ky qenë ka problemi, Maqedonia, Bosnia, efekti domino, në marrëveshje mund të jetë një nen i caktuar i marrëveshjes Kosovë-Serbi, ku thuhet se kjo marrëveshje nuk shërben si precedent për rastet e tjera qofshin ato në rajon apo në sistemin ndërkombëtar, në nivel ndërkombëtar. Dhe nëse një marrëveshje e tillë do të thotë kalon me rezolut të Kombeve të Bashkuara, ajo bëhet e drejtë ndërkombëtare, ligj ndërkombëtar dhe nuk ka, do të thotë, aty nevoja apo çështje për dyshim në këtë drejtim. Si zotë Greqevci, si të arrihet konsensusi politik i brendshëm? Po kjo është pyetje goxha e vështirë, sepse shikoni, ne për shembull e vreni, kemi edhe qeverime me 50 deputet shqiptar, kemi listën sërbe që është abuzon me pozitat e saj në qeveri. Nuk dihet a është pjesë e qeverisë apo nuk është. Herë thonë se i kanë ngrirë pozitat, e herë se janë pjesë e qeverisë. Dhe kështu, do të thotë, kjo flet goxha shumë edhe për elitën politike të Kosovës, sepse nuk jemi në gjendje që të unifikojmë qëndrimet tona në raport me Serbinë. Pra, nuk jemi të gatshëm ta definojmë një qëllim të përbashkët. Çka është qëllimi i këtij procesi? Pra, cili është qëllimi në final? Ku po dojmë të arrijmë me këtë proces? Nëse po dojmë të arrijmë, siç e thash, tek njohja reciproke, të bashkohen dhe të definojnë hapat dhe strategjitë e nevojshme për të arritur deri tek ky qëllim. Por për momentin nuk po e shohim. Mbase, nëse kjo rezoluta aktuale që është duke u trajtuar
në kuvend me iniciativë të kryetarit të kuvendit, mbase do të mund të ishte një hap në drejtimin e duhur, por nuk po duket situatë shumë shpresdhënëse, thënë të drejtën, dhe alternativat se si të arrihet një konsenzus çdo ditë e më shumë sikur po shuhen fatkeqësisht, dhe kjo po duket do thotë. Çfarë do të ndodhë nëse në rastin e fundit patëm si temi kuorumin e bëri PSD-ja, ndërkaq jashtë sa ishin Lidhja Demokratike e Kosovës dhe lëvizjave të vendosje. Nëse vazhdohet kështu, a mund që ekipi negociator, nëse ka lënë rezoluta, të vazhdoj dhe të përmbyll për këtë që folëm deri tani, pra një marrëveshje të arrihet pa këto dy parti politike të mëdha në Kosovë? Po nëse do të kemi një rezolut kuvendit e cila ka lënë në kuvend, miratohet, aprovohet ekipi negociator i propozuar nga qeveria, me gjas duket që dialogu do të vazhdoj edhe në atë format, edhe pa përfshirjen e opozitës, por për një gjë jam i sigurt se pozicioni negociator i Kosovës do të jetë shumë më i dobët nëse nuk kemi do të thotë përfshirje edhe të opozitës në këtë proces. Prandaj do të ishte e udhës që të shtërrohen do të thotë diskutimet edhe debati edhe me opozitën në mënyrë që të arrihet deri tek një konsenzus brenda shqiptar për këtë. Një alternativë që mbase mund të ishte, do të ishte një marrëveshje gjithëpërfshirëse brenda skenës politike kosovare, e në veçanti brenda partive politike shqiptare, është që të dakordohen që në momentin që nëse ka një marrëveshje eventuale mes Kosovës dhe Serbisë, brenda një periudhe 90 ditore apo 3 mujore, të ketë zgjedhje të parakohshme parlamentare në Kosovë. Kjo do të mund të ishte një incentiv mbase shtytës për... Pra të arrihet një konsensus që pas marrëveshjes vendet shkojnë në zgjedhje. Po, do të thotë nëse të arrihet që të krijohet një ekip unitetit, fillohet me atë ekip unitetit, vazhdoj kjo punë që e ka fillu presidenti për fazën finale të dialogut, edhe pjesë e kësaj marrëveshje ose rezolutet kuvendit tjetë edhe pika për zgjedhje të parakohshme parlamentare që në momentin që mbyllet procesi dialogut, qoftë me apo pa marrëveshje, të kemi do të thotë brenda një periudhe kohore 45 ditore ose 3 mujore, zgjedhje të parakohshme parlamentare dhe në atë moment do të thotë nuk do të mund të thuaj që dikush po përfiton apo po humb shumë nga procesi i dialogut. A mund të ketë zgjedhje të parakohshme para si themi dialogut apo përmbylljes së dialogut mes Kosovës dhe Serbisë, dhe nëse nuk do të arrihet konsensus më i madh politik, a duhet që vendi të shkojnë zgjedhje dhe të bie kjo qeveria apo si shihni këtë? Nuk e di nëse kjo duket me qenë agjendë, sigurisht agjenda e dialogut dhe ky momentumi që po flisni më herët duket me qenë agjendë koordinuar ndërmjet Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, dhe nuk besoj që ne jemi aq të fuqishëm sa të ndërhyjmë në këtë aspekt dhe të ndalim procesin e dialogut dhe të shkojmë në zgjedhje të parakohshme parlamentare. Pra, unë shoh pak gjasa që të kemi zgjedhje të parakohshme parlamentare përpara përmbylljes së kësaj faze të dialogut, qoftë me apo pa marrëveshje. Prandaj do të ishte e udhës që partitë politike mbase të arrinin të dakordoheshin për një agjendë, si që themi, gjithëpërfshirëse, shtetëndërtuese, pra ku do të ndërtonin ekipin e dialogut bashkërisht pozitë-opozit dhe të caktonin një datë për zgjedhjet e reja të parakohshme parlamentare pas përfundimit të procesit dialogues Kosovë-Serbi. Normalisht që kjo lloj marrëveshje nënkupton që të gjitha palët bëjnë kompromise nga pak, pra edhe pozita edhe opozita, por nëse po hymë në një proces kur do të jemi të gatshëm që të bëjmë kompromise
me Serbinë, atëherë kjo është nonsens. Si nuk jemi do të thotë gatshëm që të bëjmë kompromise minimale për hir të interesit nacional shtetëror të Kosovës, edhe si politike dhe si parti politike, pra si nuk janë gjendje që të bëjnë kompromise të tilla minimale. Si shihni zhvillimin të vazhdim, edhe këtë pyetje kam pastaj edhe dy çështje tjera për të trajtuar. Ju personalisht si po e shihni zhvillimet në ditët në vazhdim? Po tash të shohim. Nesër faktikisht nëse ndalim nesër te kuvendi e kemi pikë interesante, është çështja e FSK-s. Të shohim se a do të kaloj në leximin e parë ligji për FSK-n, nëse nuk tërhiqet apo nëse nuk shtyhet për ndonjë seancë të radhës. Pse po mendoni që të shtyhet? Për shkak ndonjë kushti? Nuk po mendoj, vetëm po e shoh si mund të jetë edhe ajo mundësi. Unë shpresoj që të kalon, por do të thotë duhet të jenë të kujdesshëm institucionet e Kosovës në mënyrë që këtë proces të transformimit të FSK-s në ushtritë Kosovës ta bëjnë në mënyrë të koordinuar me aleatët tanë perëndimore dhe pastaj të shohim se si do reflektohet kjo nëse kalon ligji, çfarë ndodh me listën serbe. A tërhiqet vërtet nga qeveria komplet apo pastaj çfarë ndodh me politikat sabotuese dhe shantazhuese të Beogradit në raport me pjesëtarët e FSK-s të komunitetit serb? A do i nxjes, a do i detyroj edhe ata pjesëtarë të cilët kanë mbetur pjesë e FSK-s të tërhiqen nga FSK-ja dhe pastaj ta bëj FSK-n të duket si forcë e cila përfaqëson vetëm shqiptarët dhe komunitetet tjera që janë në Kosovë, por jo serbët, e pastaj të provoj që këtë çështje ta shtroj në negociatat Brukselit. Pra, ka disa të panjohura të cilat është goxha e vështirë të parashikohen. Pastaj kemi çështjen e rezolutës për dialog, pra e cila do të trajtohet në një nga seancat e radhës të kuvendit, dhe edhe kjo çështje normalisht që duhet të ketë do të thotë vëmendjen e shtuar dhe është çështje që po e them e interesit nacional të Kosovës. Sa më konsensual të jetë ekipi negociator i Kosovës, aq më dobiprurse, aq më produktive do të jenë rezultatet e këtij dialogu. Sa më pak konsensual të jetë ekipi negociator i Kosovës, aq më i dobët do të jetë pozicioni negociator i Kosovës. Prandaj, tek rezoluta për dialogun, unë do të kërkoja që të shterohen gjitha mundësitë e dialogut, debatit ndërparlamentar, ndërinstitucional, në mënyrë që të arrihet një konsenzus sa më i gjerë. Pastaj kemi çështjen e antarësimit në Interpol. Interpol. Muajnarshëm, po këtë e pata si pyetje sa i përket sa do të ndikoj këto zhvillime, edhe bisedimet, edhe raportet e brendshme në antarësimin e Kosovës. Edhe Interpol, Interpoli është më së afërmi, pra është muajin e ardhshëm. Ju sigurisht e mbani me në herën e kaluar, nuk mundi që të kaloj, pra nuk pat votat e mjaftueshme. Besoni që kësaj here Kosova do të jetë pjesë e kësaj organizate të madhe? Po, gjasat janë, në bazë të informacioneve që kemi, do të thotë gjasat janë reale që Kosova mund të jetë pjesë e Interpolit, edhe bërja e Kosovës si antare pjesë e Interpolit, pastaj transformimi FSK-s në ushtrisë Kosovës, këto padyshim e forcojnë do të thotë pozicionin negociator të Kosovës. Dhe ju e keni vrejtur edhe sot reagimin e Vučićit, i cili do të thotë shpreh një farë frike nëse Kosova do të bëhet antare e Interpolit dhe gjithashtu nëse do të ndodhë transformimi i FSK-s në ushtrisë Kosovës. Prandaj, këto procese, nëse do të jenë pozitive, padyshim që do të forcojnë edhe pozicionin negociator të Kosovës në fazën finale të dialogut, e cila, siç tham, ka filluar dhe është duke vazhduar. Sepse, mbase po i rikthejmë pak dialogut, sepse nuk e përmendëm një element është që vitin e ardhshëm zgjedhjet në nivel të Bashkimit Evropian do të mund të kemi, do të thotë, konstelacion të ri të forcave politike dhe brenda Bashkimit Evropian,
Dhe ky fuqizim eventual i forcave të djathta ekstreme brenda Bashkimit Evropian nuk do t'jetë, do të thotë, element pozitiv apo mbështetës për Kosovën, sepse ato forca të ekstremit të djathtë normalisht që ne e dim nga e kaluara një pjesë e tyre kanë qenë edhe kundër pavarësisë së Kosovës. A duhet përfund, a duhet të vazhdoj dialogu pavarësisht rezolutës, a do të kaloj apo jo në kuvendin e Kosovës dhe që të votohet ekipi negociator, a duhet të vazhdoj dialogun mes presidentit? Po, shikoni, dialogu mund vazhdoj, por unë do të thoja se edhe po shpresoj edhe po besoj që në fund partitë politike do të arrijnë të dakordohen që ta kalojnë rezolutën e kuvendit e Kosovës, sepse do të ishte fatkeqe për Kosovën nëse dialogu do të vazhdonte pa një rezolut paktën nga kuvendi i Kosovës dhe në këtë drejtim unë po shpresoj që deri në fund të këtij muaji, themi eventualisht në fillim të nëntorit, kuvendi i Kosovës ta kalojë një rezolut sa më konsensuale të jetë e mundshme, sepse Kosova duhet këtë proces ta përmbyll me sukses. Edhe Kosova në të kaluarën ka dëshmuar se ka potencial dhe kapacitete të jetë fituese në proceset e negocimit me Serbinë. Edhe në këtë rast, do të thotë, Kosova duhet ta dëshmoj se mundet që të arrijë të fitojë në këtë proces, të arrijë më të mirën e mundshme. Dhe Kosova duhet të besojë në vetveten, institucionet e Kosovës duhet të besojnë në vetveten që mund të arrijnë të dalin fitimtar nga ky proces, sepse është e domosdoshme që Kosova të jetë pjesë e këtij procesi. Nëse ky proces dështon se Kosova tërhiqet nga dialogu, atëherë ky do të ishte skenari më negativ i mundshëm për Kosovën. Ndërkaq, nëse procesi vazhdon me konsenzus brenda institucional brenda Kosovës, atëherë jam i sigurt se rezultatet në fund të këtij procesi do të jenë jashtëzakonisht pozitive për Kosovën. Zoti Kryqevci, falenderoj shumë për kohën tuaj që trajtuam këtë temë mjaft të rëndësishme. Faleminderit për ftesën, ishte kënaqësi. Shkues të nderuar, falenderoj që na ndoqët, natën e mirë.